Lale motër të begatoft i madhi Zot. Ta shikosh jetën e Musajt a.s. para, e ta shikosh jetën e Musajt a.s. bas si e ullzoj madhi Zot, shef mrekullit të ndryshimit. Kështu ndodh me çdo musliman dhe me çdo muslimane që hyn në islamin real. Pse? Pse ti nga përpara se të ecësh me manualin hyjnor me islamin? Dhe mbasi fillon ta zbatosh atë bëhesh i madh. Bëhesh pra sepse ligjet, formulat, udhëzimi, bekimi, mshira hyjnore të bën të madh. Zbatimi atyre gjërave të rrun stabilitet, nuk je kaotik, nuk e bën epshin e keq dhe pasionin dhe vesin për Zot të cilat të turprojnë. Ju i keni pa, janë këngëtar, janë artist. Në kudo në botë dhe në Shqipëri, sa arrin në një moshë madhore, ku i përmendin gjërat që ka bërë 20 vjeç, nën efektin e drogës, nën efektin e alkoolit, nën efektin e epshit të keq që e nxin fytyrën e njeriu. Thojnë po, kanë qenë të moshës, se po të ishte në këtë kohë, nuk i bëjmë. E atëherë Islami të rrun ti në moshën 15, 20, 25, mos të turprohesh kur shkon 40. Dhe ti 15, jesi ti është 40, sepse ti nuk ecën më në jetë eksperimentale, po ti ecën me manualin e madh hyjnor. Ti nuk ecën sepse të thot një shok apo një shoqe, apo të mëson dikush që epshin e ka bërë Zot, po ti ecën i mësuar nga Zoti i gjithësisë që nuk gabon kurrë, që nuk ka nevojë të kesh moshë të madhe. Ecën me manualin e ti, me mësimet e ti, je i bekuar dhe i nderuar gjatë gjithë jetës. Jo ti që do nderohesh me veten tënde dhe qofsh në çdo moshë, do nderohet me ty familja jote, njerëzit që të rrethojnë, kushdo që dëgjon për ty. Jo se ti je më i mençur se sa tritë të tjerë, jo se ti je më i mençur se sa njerëzit e tjerë. Ti vetëm ke një avantazh, ti po zbaton tashmë Islam, ty po të mëson vetë i madhi Zot. Edhe mbaroj. Kjo është përfitimi të kuptosh të përfitosh me Islam. Njeriu ndriçohet. Njeriu bekohet sipas asaj që zbaton nga Islami.